Një ekip nga elektrodistribucioni i Vranjës të bërbër nga Zoran Novković dhe Slađan Marković kishin shkuar në fshatin Geraj për të prerë rrymën elektrike në një shtëpi që ka pas shumë borx. Në vend se ta presin rrymën, ata kanë përfunduar si pengje dhe është dashur të ndryhë policia për t'i shpëtuar. Ka qenë ky shkrimi i cili është publikuar në të përditshmen Blitz. Pas këtij lajmi përmes radiotelevizionit Preshevë, ka reaguar sot kryetari i bashkisë lokale Geraj Bajram Jashari. Sipas Jasharit, këto janë spekulime, pasi një rast i tillë nuk ka ndodhur në fshatin e tij. Ky informacion nuk qëndron fare. Neve ky lajm na ka shqetësu, se nuk është e vërtetë. Në fshatin Geraj besojmë se ka edhe me borxhe, po ata i kanë prej halleve se s'mund ta paguajnë rrymën. Po lajmi është, shosh më keq, nuk qëndron se në disa fshatra që cekën në lajm, as gjendarmeria, as policia nuk guxojnë të hyjnë. Kjo s'është e vërtetë. Un kam bën pyetje edhe te elektrodistribucioni në Preshevë, ata nuk dinë gjë për këtë që ka ndodhur, nuk di askush. Edhe njerëzit kanë halle, nuk mund t'i paguajnë, kjo qëndron, po jo se nuk është kidnapu askush, këto e dim sakt. Policia ka thonë ne nuk na ka lajmëruar kurkush, askush. Për këtë informacion kanë reaguar edhe banorët, të cilët thonë se në fshatin e tyre asnjë person nuk është sulmuar. Ky fakt na ka qesur shumë, ku nuk është as pak e vërtet ky fakti i distribucionit që ka pas punëtor të mbyllur gjë. Nuk është as pak e vërtet kjo. Na kena do është e vërtet që kena borxhe rrymës elektrike, po na këtë fshat nuk kena, mujmë më thonë 80%, 90% nuk kena të punësu mas pak. E lusmi që shtetni të ndihmoj pak. Banorët e fshatit Geraj janë shprehur të revoltuar pas publikim të lajmeve se ata kanë sulmuar dy punëtorë të elektrodistribucionit, edhe pse deri më tani nuk janë dhënë emra zyrtar se kush janë ata persona. Në fakt, elektrodistribucionit i mbetet punë për të bërë në këtë fshat, pasi kjo shtyllë elektrike e vendosur në mes të rrugës përbën rrezikun kryesor për ta.